Jemi rikthyer në studio, miq të dashur. Më është bashkuar në këndin ton tjetër të studios Ilvi Begolli. Mirëdita Ilvi, mirë se erdhe. Mjek fizioterapist. Besoj e merrni me mend se për çfarë do të flasim. Do të flasim për ato problemet që mund të kemi në pjesë të ndryshme të trupit. Do të fokusohemi sot në fakt në pjesën e mesit, sipas një sondazhi që bëm rreth e rrotull, të paktën mes miqshë dhe të afërmish, është një ndër ato pikat nevralgjike të gjithë strukturës sonë që na mban në këmbë. Ilvi, nuk e di nëse të rezulton ty nga puna e përditshme. Është vërtet, në fakt, edhe në bazë të imazheve, pak a shumë ato që ju keni paraqitur, janë zonat që janë më të dhimbshme në fakt në trupin e njeriut, por pjesa e kolonës lumbare ose mesi është zona që është më e prekshme dhe që është më e vuajtur se sa pjesët e tjera trupore në trupin e njeriut. Ka shumë statistika për dhimbjen e mesit, por disa statistika të fundit le të themi që 9 nga 10 persona tregojnë që mund të kenë vuajtur në një herë nga dhimbja e mesit. Pak a shumë rreth 78% e popullsisë botës mund të ketë pasur në herë një simptom të dhimbjes së të zonës së fund shpinës ose quajtur ndryshe dhimbjet e mesit. Po, tani kur themi mund të ketë vuajtur ndonjëherë që dikur i ka dhëmbur mesi dhe pastaj i ka kaluar dhimbja apo dhimbja kronike e vazhdueshme nga e cila duhet të gjesh shpëtim në mënyra pastaj metodat do të na i thuash ti. Po, patjetër që individ të cilët bëjnë punë caktuar, edhe që kanë një rutinë ditore që përfshin më shumë presion apo më shumë stres në këtë pjesë të trupit, janë më të predispozuar që të kenë dhimbje kronike ose që të vuajnë nga dhimbja e mesit për kohë të gjatë. Patjetër që edhe ne po të marrim dy bidona ti çojmë ku nuk e di deri në katë pesë, sot ngrem një peshë, mund të jemi të prirur për të pasur një dhimbje mesi të nesërme, ose nëse bëjmë ecje të gjata ku kemi kohë që nuk kemi bërë një aktivitet caktuar, jemi të prirur për të pasur një dhimbje të kolonës lumbare ose dhimbje mesi, sepse për ta kuptuar më mirë, zona e fund shpinës është zona e bariqendrës së trupit njeriut, pra është pika ku ne shkarkojmë më tepër. Prandaj edhe kur qëndrojmë ulur, dhe kur ecim, dhe kur bëjmë një punë caktuar, është më e prirur që aty të akumulojmë një nivel tensioni apo një nivel stresi në ato muskuj të rreth asaj zone, sesa në pjesë të tjera të trupit. Prandaj është më e predispozuar që të kemi dhimbje në atë sektor. Individ caktuar, njerëz që qëndrojnë ulur për një kohë të gjatë, që nuk kompensojnë me pjesë të tjera të trupit, por që kanë fokusin vetëm në fundin e shpinës, janë individët cilët kanë predispozita më të larta që të vuajnë nga dhimbja e mesit, që në harkun kohor mund të qëndrojë nga 4 deri 14 ditë. Pra, nëse qëndron nga 4 deri 14 ditë, le të themi që ka një lombalgji e cila është domethënë është një zonë e cila po vuan si pasojë një pune të caktuar që një individ po bën kundrejt rutinës ditore. Pra, le të themi nëse ju qëndroni ku diun për 10 orë në ditë ulur për një periudhë caktuar, jeni domethënë individ është predispozuar që të ketë një dhimbje të kolonës lumbare. E njëjta gjë edhe nëse qëndron përgjatë në këmbë, apo jo? E njëjta gjë. Po, patjetër që po. Domethënë janë pjesë të ndryshme që sforcohen, domethënë pjesë të rutinës tonë ditore, të cilët sforcohen më shumë kolon lombare, edhe që individët fillojnë me disa shenja ku në harkun kohor një apo dy ditë kjo gjë e kalon, kur situata është pak më e dhimbshme dhe pak më agravante, mund të zgjatet deri në 2 ose 3 javë. Po, pesha ose struktura të caktuara trupore, pra një person shumë i gjatë, një peshë shumë e rëndë, ndikojnë për ta përkeqësuar ose për të qenë shkaktar kryesor të kësaj? Patjetër që influencon. Normalisht është unë gjithmonë pacientëve ja bëj shembullin pak më konkret. I them, është njësoj sikur ne kemi një makinë që ka amortizatorët e vet, pra vertebrat, disqet që kemi këtu janë amortizatorët kryesor, dhe që gjithmonë të hypin 8 veta sipër kësaj makinës. Nuk është se makina nuk ecën, po në një pikë do vuajnë pak nga ato pjesët e veta. Kështu që mbi pesha është një faktor, le të themi, negativ në raste të tilla, sepse ne në fund shpinë kemi edhe disa disqe që luajnë rolin e amortizatorëve. Dhe sa më shumë neve i ushtrojmë një peshë, qoftë edhe nga pesha jonë trupore, aq më shumë të amortizatorë do vuajnë dhe aq më shumë strukturat rreth rrotull, siç janë ligamentet apo muskujt, do bëhen shumë herë më të dhimbshëm se sa çdo ishte sikur të ishte një individ i cili nuk ka një peshë të vazhdueshme që shtypa të lloj niveli.
ashtu sikurse nga ana tjetër, njerëz që cilët janë shumë të gjatë, meqense përmendë gjatësinë, kanë një faktor predispozues të ndryshimit të posturës, pra përpiqen gjithmonë që të avancojnë pak më përpara ose të ulin shpinën dhe evitojnë pikat e shkarkesës në kolon dhe gjithmonë pastaj bëhet ajo bari qendra sa kjo pika e fundit shpinës bëhet gjithmonë më e predispozuar që të marrë më shumë ngarkesë, ndryshe nga çdo ishte nëse ne do ta shpërndanim peshën në nivele të caktuar. Është qartë, nëse do ta balancojmë. Pak a shumë biomekanika e njeriu domethënë ndahet në disa pika ku neve shkarkojmë. Pra tham, nëse dhimbja zgjat më shumë se 14 ditë, mund të kemi një problem që do të ketë nevojë për një ndërhyrje pastaj të fizioterapistit ose të Po, pra, nëse le të themi, nëse një dhimbje zgjatet shumë më tepër se sa këto distanca kohore, jemi duhet ta kemi fokusin që ti referohemi një ekzaminimi. Patjetër që për çfarë do na duhet? Do na duhet për të parë si janë vertebrat tona. Nëse ka apo s'ka shtrëmbrime të vertebrave, nëse ka apo jo zhvendosje të tyre, apo nëse ka reduktim të hapësirave vertebrale, të cilat janë disa detaje teknike që ne na shërben gjithmonë që ti vlerësojmë për të përcaktuar nëse do jetë një individ i cili do ketë mundësi që të vuajë sërish në të ardhmen. Si pasojë e këtyre problematikave që sapo ju përmenda, apo është thjesht një individ që i ka ardhur një dhimbje mesi thjesht nga rutina e tij e vazhdueshme ditore. Dhe çfarë bëjmë ne në momentin e parë që na dhëmb mesi? Fillojmë dhe masazhojmë vetë me dorë. Një. E dyta, ato pomadat freskuese, do të quaja se nuk e di çfarë lloji. Janë kremra në fakt antiinflamator, po që patjetër që kanë edhe elementë të mentes po. Që ndihmojnë për të relaksuar muskujt, të cilët janë tensionuar. Domethënë në këtë rutinën e parë përgjithsisht individët ose pacientët pothuajse nuk e vënë shumë re. Domethënë edhe mua, edhe juve po t'ju ndodhi, domethënë është diçka që na shkalojmë, themi jo, mund na dhëm pak mesi dhe do kalohet. Gjë e parë që përpiqemi të bëjmë është që të qëndrojmë shtrirë. Pra, të evitojmë shkarkesën në kolon dhe na përmirëson disi. Dikush që mund të ketë disa element shumë më të avancuar se sa kjo dhimbja normale, konstante, pra që mund të ketë disa thika ose disa çpime ose disa ngërçe që janë më tregojnë që kam një vuajtje shumë më të madhe tek ajo zona se sa thjesht ajo zona, ajo dhimbje konstante. Përgjithsisht preferojnë që të vendosin ose borsa me ujë të ngrohtë ose kremre kundra dhimbjes. Janë edhe ato pecetat ose paçe, po, paçe të cilët kanë edhe ato, domethënë element antiinflamator dhe ngrohës për të eliminuar këto tensione dhe që përgjithsisht e kalojnë kështu. Bëjnë mirë apo keq? Gabim që i dorin. Atëherë, në një fazë akute me dhimbje shumë të forta, ajo që neve sugjerojmë gjithmonë është një gjendje qetësie, mundësi është individi të rishtrirë nga i pozicioni ku nuk dhëm. Ku nuk gjen dhimbje. Në raste pak më do të thënë në trajtime pak më do të them më të ndihmëse, do preferonim që të vendosnim ose krem antiinflamator kundra dhimbjes, pra kundra dhimbjes, kundra inflamacionit, çlodhës muskular për 2-3 herë në ditë, për një periudhë 5 deri në 7 ditë. Dhe banjo me ujë të ngrohtë të cilat mund të japin çlirim më të mirë të muskulaturës. Por tek i ngrohtit duhet bërë pa kujdes, sepse nëse ne kemi inflamacione të cilat janë shumë akute dhe që situata është pak e dhëmbur, i ngrohti mund ta çlirojë muskulaturën për momentin, por mund të na shtojë inflamacionin dhe dhimbjen. Kështu që në të tilla raste, në qoftë se do e konsiderojmë kështu si këshilla shtëpie, duhet jemi pak të rezervuar në këtë aspekt. Mirë, ne folëm për ato raste ku problematika është e qëndrueshme për më shumë se 14 ditë ose kur rikthehet. Ama dhe për struktura fizike, profesione të ndryshme që predispozojnë trupin për të ndjerë këtë lloj ngërçi. Ama mund të ketë raste të tjera, supozoj, persona që bën një stërvitje të gabuar në palestër. Më vjen në mend shpeshherë ankesa dhe shqetësimi i vazhdueshëm i prindërve për çantat e shkollës së fëmijëve të tyre që janë të mbi ngarkuara dhe që mund të ndikojnë, nuk e di nëse pikërisht në këtë pikë të shtyllës kurrizore apo në pjesën e shpinës, po cilat mund të ishin pra këto arsye të tjera që mund të ndikojnë
në përkejsimin e dhimbjeve të mesit? Atëre, ato që mund të ta përsa i përket palestrës, individet që bëjnë palestër, një ndër ushtrimet që nuk duhet të dalë kundra atyre që në vëthën që merë me palestrë edhe instruktorëve të palestrës, por një ndër ushtrimet që ne preferojmë gjithmonë dhe shkëshillojmë gjithmonë individet që të kenë kujdes është deadlifti. Pra është pak a shumë një peshe cila ngrehet duke mbajtur këmbët drejt, pa përthyera, domethënë ajo është një ndër ushtrimet më të rrezikshme që një person i cili bën palestër mund ta dëmtojë. Ndërkohë janë edhe ushtrime të tjera siç mund të jenë skuata me peshë etj etj, por në fakt një ndër arsyet pse ne kemi dhimbje mesi është sepse humbasim shumë strukturën e muskujve. Domethënë individet qoftë individet normal, qoftë edhe ata që bëjnë palestër, që një moment caktuar ka një dhimbje mesi, është sepse ne humbim core stability quhet. Pra humbim stabilitetin e disa muskujve të cilët shërbejnë për të mbrojtur vertebrat dhe kolonën tonë gjatë kohës që ne bëjmë një aktivitet qoftë edhe normal. Edhe për të ndihmuar makinën që të rinë çik shumë. Është kur na bie amortizatori duhet rrisim sustat, nëse s'kemi lekë të ndryshojmë. Qëse në një lloj mënyre stabiliteti muskular është ai që na shërben për t'i dhënë një lloj dinamike dhe një lloj stabiliteti më të mirë vertebrave, që mos kemi rekurrencë ose ripërsëritje të këtyre situatave. Tek individet që bëjnë palestër dhe që sforcohen shumë më tepër, kur nuk kanë një stabilitet të mirë muskular, janë shumë herë më të prirur, jo vetëm për të shkaktuar dhimbje të mesit, por edhe për të shkaktuar dëme shumë më të mëdha strukturore ose fizike, siç mund të jenë hernie diskale në të tilla raste, apo jo rallëherë edhe frakturat e disa proceseve vertebrale. Kështu që në të tilla raste ne, sidomos tek individët që sapo kanë filluar të bëjnë palestër, dhe që janë pak të rinj në aktivitetin fizik, ne preferojmë gjithmonë që t'i japim disa këshilla, duke qenë gjithmonë koherent me instruktorin, për të evituar disa ushtrime të cilat mund të bëjnë dëme dhe jo dëme të vogla, po dëme goxha të pariparueshme. Për sa i përket fëmijëve, ajo që neve këshillojmë gjithmonë prindrit, madje tani kemi filluar që edhe të këshillojmë pak edhe mësuesit apo të jemi më në bashkëpunim me mësuesit e fizikulturës, gjithmonë një që të mësojnë ushtrime fëmijëve të cilët të korrigjojnë sa do pak posturën, dhe dyta për t'i dhënë mundësi informative prindërve dhe fëmijëve që të evitojnë të paktën 20-30% çantën që ata marrin me vete, sesa pesha trupore. Sepse kanë tendencën që gjithmonë t'i marrin librat me vete, dhe kur kalojnë mbi 30% peshës trupore, i vjen një shkarkes shumë e madhe muskujve, dhe ne po shikojmë fëmijë që edhe nga mosha 7-8 vjeç, 9 vjeç, deri në moshën 13 vjeç të vuajnë nga dhime kronike të shpinës, edhe të mesit. Kështu që fillojmë me një herë duke eliminuar librat që ata marrin me vete, ose çantën, ose peshat në këtë rast, dhe i sugjerojmë që të marrin ose një valigje troli që ta tërheqin me vete, ose të paktën të menaxhojnë sa do pak ngarkesën. Tani ka disa legjenda urbane që me qënë se mund dhe rasti, po mund t'i ndajmë, sepse thua që jo çanta mund shkaktoj skolioza, shtrëmbrime, gjëra të kësaj natyre, ose telefonat mund shkaktojnë shtrëmbrime, gjëra të kësaj natyre, në skolioza, apo devijime të kolonës. Këto nuk janë të vërteta. Telefonat për shkak të përdorimit, pra për shkak të posturës. Po, këto nuk janë të vërteta, mbase është mirë që ti ushtrojnë presion fëmijëve që ti evitojnë duke i thënë që do evitojmë çantën, do të ndalosh shtrëmbrohet, por në fakt nuk influencojnë për sa i përket shtrëmbrimeve ose devijimeve të kolonës. Do të thonë, arsyet pse ne sot mund të kemi shtrëmbrime apo deformitete nuk varen nga përdorimi i çantave ose përdorimi i telefonave ose qëndrimet në kohë të gjatë. Mirë, ky është informacion i rëndësishëm për të qetësuar ata që ndoshta shqetësohen, po jo për të thënë që po, jepin. Influencojnë në dhimbje, patjetër, pra pozicionet të caktuara ose çantat influencojnë në dhimbje, por jo në shtrëmbrime. E qartë. Kjo është një gjë që sepse na rastisin shumë shpesh që vinë prindri dhe thonë fëmija ime mban ka çantën kështu ose rigjat në telefon dhe shiko si është bërë kurizja po është rëmbruar e gjërat kësaj natyre, nuk influencojnë. Bukur. Kam një kuriozitet, nëse mund të na sillje 2 ose 3 ushtrime që ti u këshillon të gjithë atyre që bën një punë caktuar, që rrin ose gjithditën në këmbë ose gjithditën në ulur. Pra, edhe në ambientet e zyrës ose më pas kur kthehen në shtëpi, pa pasur nevojë për të shkuar patjetër në palestër. Çfarë mund të bëjmë për të liruar zonën e mesit? Atëre, një
un kam filluar që... fizioterapist, jo palestra. Jo, okay, un kam filluar që pacientëve të mi këto vitet e fundit i them që të fokusohen pak te sportet e elitës. Kush mund të jenë sportet e elitës? Në biçikletë, okay. Në not, pak pilates, pak yoga, do të thonë do bënin mirë pa ushtruar shumë dhun mbi trup. Me pesha thua. Pa ushtruar, pa mbi ngarkuar. Pra pa marr shumë pesha, pa marr shumë ngarkesa, pa bërë shumë stërvitje intense. Shikoj që ka modele sot ose individ që bëjnë klasa, që futen nëpër crossfit, që hidhen, kërcejnë, etj., të cilat janë shumë traumatike, të paktën nga ajo që shohim nga jeta reale, janë shumë traumatike për jo vetëm për kolonën, po për gjithë strukturën, pra për gjithë pjesët e tjera trupit. Kështu që gjërat të cilat mund të jenë, qoftë edhe ajo gjimnastika që bëhet në kohën në kohën e diktaturës që dilnim edhe bënim ca rrotullime, bëjnë mirë për të relaksuar së do pak kolonën. Ajo që ne fokusojmë, kemi fokusin shumë për të ndihmuar individet të cilët kanë një jetë sedentare, ne ushtrime të tipit lëvizje e lirë, ushtrime të tipit stretching, ushtrime të tipit që kanë të bëjnë me posturën, pra me pozicionime dhe me frymarrje, janë shumë më efikase se sa ushtrime të cilat njerëz që nuk bëjnë sport për një kohë të caktuar të fokusohen direkt tek peshat. Patjetër që edhe peshat janë shumë të rëndësishme, forcimi i muskujve të barkut, forcimi i muskujve të shpinës, dhe ato janë shumë të rëndësishme, por gjithmonë duke u bërë në mënyrë graduale. Pra sa më pak risk, edhe sa më shumë fleksibilitet dhe pasë një muskulaturë efikase që të na që mos dëmtohemi. Pastaj gradualisht sa më shumë individët krijojnë një jetë sportive më të mirë, duke forcuar muskulaturën dhe duke avancuar përpara pastaj me peshën, kjo nuk është se është e shkëshillueshme. Por sidomos në këto fazat e para, për të bërë gjëra shumë të avancuara, ne nuk i preferojmë. Do të mjaftonin ato ushtrimet që përmende pak më përpara, që brezi ynë dhe ata përpara nesh besojnë mbajnë mend shumë mirë përpara se të futeshim në klasë, sidomos në shkollat fillore, ishin ato përkulje e mesit para, nuk është keq, brapa, nuk është keq. Majtas, djathtas edhe rrotullimet. Nuk është keq. Ndërkohë që zgjidhja e dytë që gjejmë mbasi shfaqet një dhimbje në zonën e mesit, e para ishte ajo që e masazhojmë vetë, e dyta është në vend ndoshta të zgjedhim fizioterapistin që të na diagnostifikoj eksaktësisht se çfarë problematike kemi, shkojmë tek masazhet. Mirë keq. Gabim me drejtë. Çfarë të thotë doktori? Shiko, pa tjetër që zgjidhjet e ndërmjetme janë edhe të mira, po janë edhe të dëmshme. Atëre, masazhet në rastet e një dhimbje akute mund të përkesin situatën. Dhe në 90% rasteve përkesin situatën, arsyet janë sepse ju keni një kontraktur që do shkoni gjithmonë ta lironi, do ta shtypni, do ndjeni shumë mirë momentet që mbaron ai cikli i trajtimit dhe i masazhit, por të nesëmen nuk do qohet dot nga krevati, sepse imagjino është në base po ta bësh shëmbullin pak shumë agresiv, por sikur të kesh një plagë dhe gjatë gjithë kohës ti hedhësh alkol. Patjetër qëllimi është që ta shërosh, por gjithmonë e acaron atë zonën. Kështu që në një lloj mënyre është mirë që në dhimbjet shumë akute ne edhe vetë personalisht presim 2-3 ditët e para se ta marrim individin dhe ta trajtojmë. Kështu që nëse ka një situatë ku nuk arrim do ta menaxhojmë, është më mirë që t'i drejtohemi një profesionisti, qoftë fizioterapist, ortoped, neurolog, reumatolog, qoftë edhe mjeku familjes të njëherë që mund të t'japi 2-3 këshilla për të menaxhuar së do pak situatën e dhimbshme ose momentin që neve gjendemi. Dhe më pas, në momentet që deri diku mund të qetësohet situata, flasim edhe në kushte shtëpiake duke qëndruar shtrirë, pastaj mund t'i referohemi edhe një mjeku. Por ne, edhe nëse na vin ose shumë shpesh kur na vin, domethënë individ të tillë, nuk preferojmë që t'i prekim me duar. Pra nuk i marrim direkt dhe t'i trajtojmë qoftë edhe për të bërë gjëra relaksuese, sepse në një herë na kthehen në bumerang, sidomos në fazën akute. Kështu që preferojmë gjithmonë që të shkohet te profesionisti. Pa tjetër që një dhimbje mesit është gjëja më banale që mund të ndodhi një individi. Pra ne jemi sot këtu ullur, mund të shohemi dhe mund të nakapi dhimbje mesit. Është ajo që të ndodhë pas të 30-ave, të akonesht. Je mirë, dhe sa një ditë gdhjesht dhe nuk ngrihesht dot nga krevati. Por, ne
vërejmë detajet të tjera, ose shikojmë elementet të tjera, ose vlerësojmë simptomat të cilat mund të na drejtojnë më pas për të bërë qoftë ekzaminime radiologjike që mund të dyshojmë jo vetëm për një zgjidhje të mesit të thjeshtë, por mund të suspektojmë për një hernjë diskale, mund të suspektojmë për një spondilolistez apo gjëra të cilat janë detaje teknike që ja themi pastaj pacientit pasi gjithmonë e vizitojmë. Në sa seanca mund të rekuperohet një dhimbje e tillë? Nga 7 deri në 10 ditë. Nga 7 deri në 10 ditë po, të përditshme. Po, fizioterapi e përditshme. 1 deri në 3 herë në javë, në frekuencat, domethënë deri në 3 herë në javë, ne rikuperojmë kollaj. Mund ta rikuperojmë dhe më shpejt, patjetër që jo me doëmos duhet vazhdojmë protokollin deri në fund. E lirojmë pacientin dhe më shpejt dhe rikthejmë në jetën normale. Jo me doëmos një dhimbje e madhe na tregon që kemi një problem të madh. Domethënë njëherë dhimbja dhe simptomat shpeshherë na mashtrojnë. Çfarë do të thotë kjo? Ka shumë pacientë të cilët kanë një dhimbje ditët e parë dhe pastaj agravohen ditët në vazhdim. Ashtu sikurse ka individë të cilët kanë një dhimbje shumë të madhe dhe akute në momentet e para dhe ne themi bobo, mund t'i ketë ndodhur një hernjë apo një gjë e tilla, një gjë e tillë, domethënë dhe thjesht është një kontraktur apo një spazm shumë e madhe muskulare që ka ndodhur aty për aty dhe për ditët në vazhdim lirohet shumë shpejt. Pra jo gjithmonë ne themi që kam një dhimbje të vogël dhe duhet patjetër që për 2-3 ditë ta zgjidh këtë problem. Dhe ka raste që në dhimbje shumë të vogla vazhdojmë protokollin deri në fund. Ka raste që kërkon dhe më tepër, por gjithmonë në dhimbjet e mesit, që janë vetëm dhimbjet e mesit, pa të përfshirë strukturat e tjera, pa pasur një hernjë diskale, pa pasur një irritim të fijeve nervore, rënda 10 ditëve është një diçka që kalon kollaj. Jeni të çliruar. Mirë, Ilvi, unë i hargjova të gjithë fishekët dhe pyetjeve që kisha, nuk e di nëse ke diçka që do ta nënvizosh ose një këshill të fundit për teleshikuesit tan. Nuk jetoni dit... shëndetshëm për shembull. Po kjo është patjetër, por okay. Jo, vetëm një gjë nëse mund të fokusohemi vetëm pak asaj që sapo tha më përpara është është e rëndësishme që ne të bëjmë sport, por gjithmonë që të jetë kontrolluar, edhe të jetë i monitoruar, qoftë nga njerëz të profesionistë, pra qoftë kur shkojmë dhe bëjmë palestër, të jetë i monitoruar nga njerëz të profesionistë, ose nëse realisht nuk doni që të sforcoheni shumë, mjaftojnë sporte elitare, siç mund të jetë kudiu noti, biçikleta, pilatesi, ato që sapo përmendëm, që na ndihmojnë për të mbajtur muskulaturën, për të eliminuar dhimbjen dhe që në fund fare nuk dëmtohemi, se kjo është më e rëndësishme. Shumë faleminderit Ilvi Begolle. Kënaqësi. Kënaqësi për ju miq që ndoshta nuk e keni kapur bisedën që nga fillimi, ju sugjeroj që mund ta ndiqni atë të plot në rrjetin ton, në kanalin ton YouTube. Ndërkohë programi Si në Familje nuk mbaron këtu, kështu që mos u largoni. Do t'jemi me mjeken alternative Adelaida Gjonaj, e cila do t'na njohë më shumë për vajrat esencial, për mënyrën se si realizohen ato në mënyrë artizanale, por gjithashtu dhe cili është funksioni e tyre. Për çfarë mund të shërbejnë, a vlin vajrat esencial për të përdorur në estetik, apo mund të përdoren edhe për shërimin e sëmundjeve të ndryshme. Do të shkojmë bashkë të shohim se cila është procedura që ndjek Adelaida për të realizuar vajrat esencial. Shkar. Po mirë se erdhët. Të gjej në vendin tënd të punës? Si për herë. Dhe po realizon? Vajin e lulkuqes, i cili përfitohet me presim në të ftohtë, të temperaturë 35 gradë, të gjitha farat e buta, si që është fara e lirit, susami, bajamja, lajthia, nigersedi, lulkuqja, janë vajra që ne i përfitojmë gjithmonë në presim në të ftohtë. E njëra e vajrave të presuar në të ftohtë është që neve e përdorim gjithandej çdo gjë që del nga vaji. Do të thotë, në moment që ne marrim vajin, individi e përdor si në pjesën kozmetike, ashtu dhe në pjesën medicinale, bërësia kalon pastaj në pjesën e kozmetikës. Pra kjo do të thotë që nga bima apo nga fara, asgjë nuk shkon dëmë, të gjitha përdoren. Absolutisht, çdo gjë është riciklueshme, prandaj dhe ne jemi bota jeshile, se çdo gjë e riciklojmë. Sigurisht ju këtë e realizoni në laboratorin tuaj, por për të na pritur ne sot edhe për ta bërë me dije për të gjithë teleshikuesit e Si në Familje, ne vendosëm për ta demonstruar në një farë mënyrë se si realizohet ky vaj. Çdo që bëhet në pjesë laboratorike, por sot fal kushteve në momentit është një demonstrim i thjeshtë për ta parë të gjithë teleshikuesit.
i marim bimës çfarë ne duam, i marim farës të gjitha, si nga pjesa aminoacide. Ne do të ulemi ndërkohë të dyja në tryezë për të parë edhe për të kuptuar se çfarë vajrash të tjerë mund të përdorin. Kur dëgjojmë të flitet për vajra esencial, duket sikur në fakt kemi të bëjmë vetëm me ato vajra që lëshojnë një aromë të mirë. Në fakt, për çfarë shërbejnë vajrat esencial dhe sa mirë i bëjnë ato organizmit? Të gjithë vajrat kanë funksion, benefitet e tyre, si në pjesën aromatike, ashtu dhe kurative. Me të mend kemi një aromë të mirë në vaj, por ai vaj na me anë të aromës që lëshon ose me anë të masazhit që ne kryejmë në trupin ton ose me anë të pirjes që marrim varet në këshillën e mjekut dhe përkatës që e jep, japi dhe benefitet e tyre. Kush mund t'i përdor vajrat esencial? Gjithkush, por gjithmonë me një rekomandim të duhur dhe asnjëherë pa marrë një informacion të caktuar nga individi përkatës që mban përgjegjësinë për çdo produkt që rekomandon. Merret që nga fëmijët 3 vjeç, por dhe në fëmijë më të vegjël, gjithmonë duke përdorur në pjesën e rrobave ose në pjesën e dhomës, duke dhënë një aromë të caktuar, por gjithmonë dhe ajo duhet parë se vajrat për te benefiteve që kanë mund të japin dhe një reaksion të caktuar. Por mbi 3 vjeç vajrat merren nga të gjithë logjike në dozën e duhur. A ka një target grup të caktuar të cilët nuk u rekomandohet për të përdorur vajrat esencial? Patjetër që po, mund të ketë individ ose persona të cilët kanë një intolerancë ose një alergji të caktuar zakonisht në vajrat e fortë, të koncentruar për shkak se është vaj i epualit që mund të kemi një reaksion të caktuar, po shumë pak është përqindja e njerëzve që e individëve që kanë reaksion në pjesën e vajrave. Zakonisht vajrat nuk japin reaksion, por gjithmonë duhet dhënë, e themi her pas here këtë, edhe e tonojmë, jepen në dozën e caktuar, asnjëherë me mbi dozim. Tryezën tënde të punës e shohim të mbushur me vajra të ndryshëm esencial dhe do bëjmë mirë në fakt që të njohim edhe të gjithë ata që na ndjekin me vetit kuruese që këto vajra kanë. Do të nisim me vajin e dafinës, se duke qenë se edhe në kulturën shqiptare duket sikur është më i pëlqyer dhe shumë i përdorur gjatë stinës së dimrit. Cili është funksioni i këtij vaji esencial? Vaji dafinës, si dhe çaji dafinës, nuk harin të japi efektet anësore. Duke qenë që është një nga antiflamatorët antibakterialet më të mirë që ne kemi, ne rekomandojmë atë 2-3 herë në ditë në formë çaji ose në vajra. Në moment që vaji dafinës është esencial, por i pahulluar, me vajrat të tjerë që bëhet bashkimi i tyre, rekomandohet 2-3 herë në ditë, jo më shumë se 2 pika, të cilën e marrim të bashkuar me pak ujë ambienti ose edhe me një çaj të caktuar, si e shtojmë në çajin e dafinës, në çajin e kamomilit, në çajin e sherebelës mund të shtojmë përsëri dafin, duke qenë që i është antibakterial, është jep sistemon sistemin imunitar, është kundra virozave, është për koll, për alergji, për çdo gjë, kështu që nuk jep efekt të kundërt ose efekt negativ ose alergji. Sa ju ndihmon toka dhe natyra shqiptare për të gjetur materialin bazë për krijimin e këtyre vajrave? Fatmirësisht, ne jemi ndër vendet që kemi një prodhimtari dhe një begati në pjesën e bimëve bimore, të cilat ato kthehen si në infuzione, kthehen në vajra esencial, kthehen në çajra. Ne kemi një begati dhe shpesh herë në individe, në pacient që hasë gjatë ditës, atë i themë, kalonin tek toka. Gjë që ne në Shqipëri e kemi të begat tokën në çdo lloj bime kurative. Nëse marrin që nga Malësia e Madhe dhe deri në jug, prodhimi i sherebelës, i livandos, i dafinës, e kualiptit, janë vajra dhe janë bim që ne i hasim në çdo moment pranesh. Dhe për para se ne të shkojmë te doktori, më mirë të shkojmë tek bima. Duket sikur shoqëria shqiptare gjithmonë më shumë po kërkon të largohet nga medikamentet, nga ilaçet e shumta. Duket sikur kanë filluar dhe janë afruar, kanë treguar vëmendje për vajrat esencial, për përbërje të ndryshme të krijuara në këtë lloj mënyre. Absolutisht po, sidomos vitet e fundit dhe për sa i përket dhe pjesë së pandemisë, viteve të pandemisë që ne po jetojmë sot ditës, vajrat po përdoren jashtë masave dhe kanë hasur fushë shumë të gjerë në përdorimin e tyre. Të gjithë moshat e mëdha patjetër që kanë dhe një historik dhe më të vjetër në pjesën e në përdorimin dhe në njohjen e vajrave esencial,
por gjithashtu edhe breziri ka filluar, sidomos edhe nënat e reja, preferojnë më tepër përdorimin e një vaji, përdorimin e një çaji, përdorimin e një vitamine, përpara se të shkojmë në pjesën e antibiotikëve. Mm-hmm. Se ne çdo gjë e kemi në vaj, që nga gentamicina ne e kemi në bimë, e kemi në vaj, që nga paracetamolin e gjejmë gjithashtu, i kemi të gjitha në shtëpinë tonë, thjesht një informacion i mëtejshëm dhe më i gjerë duhet që të gjithë në mjekët alternativ të sensibilizohemi, që të shkojmë sa më tepër komponent në familjet tona, përpara se çdo individ të kalojë në antibiotik, të pi një çaj karafili, që është eugenol, është paracetamol i pastër, të pi një çaj sherebele, një çaj me halapishe, një çaj dafine, eukalipti, kemi pa fund bim të cilat kurojnë metabolizmin, shërojnë metabolizmin dhe rinojnë metabolizmin. A është më rëndësi për të ditur më shumë informacion përsa i përket pacientëve që vinë dhe kërkojnë një vaj të caktuar esencial? Absolutisht po. Si që thashë edhe pak më përpara, çdo vaj neve e rekomandojmë në bazë të patologjisë dhe më e mira është edhe pse jemi si mjekësi alternative, ne kërkojmë analiza. Do të thotë që pacienti ose individi vjen me analizat e tija dhe ne në bazë të analizave rekomandojmë ushqimin, rekomandojmë vajrat, të cilë me vetëm për faktin që të mos japim bidozime të caktuara dhe të kryejmë 100% efektin për atë çka një individ ka nevojë për të marë nga një bim, nga një çaj, nga një infuzion vajor. A mund të përdoren vajrat esencial në kozmetik? Pa tjetër që po, ndër vite, kozmetika bimore është njohur më, akoma dhe më tepër, në masaje mund të përdoret, në kozmetik, në për kremra, në për vajin e flokëve, në çdo gjë përdoret në pjesën e kozmetikës se vaji kuron në vetvete. Në lëkura dihet që është organi më i madh trupor dhe në me anë të saj kurojmë, duke vendosur një vaj të caktuar ose një lashmëri vajrash të caktuara në trupin tonë me anë të një masazhi ose me anë të një fërkimi në vendet përkatëse ku dhe ne rekomandojmë, automatikisht trupi fillon dhe qetësohet, por në të njëjtën kohë edhe kurojmë. Ne vajrat për te pjesës së lëkurës i vendosim, vaji është ajo pjesë që për 10 minuta është në gjak, brenda 10 minutash duke ne vendosur në lëkurë. Nëse çdo vaj që ne rekomandojmë në bazë të problemit të caktuar, e vendosim në shputën e duarve, e vendosim në shputën e këmbëve, e vendosim në kërthizë ose pas veshve, duke qenë që janë pjesë që nuk kemi gjendra limfatike, automatikisht për 10 minuta individi qetësohet në bazë të problemit të dhimbjes dhe patologjisë që ka. Nëse vaji nuk vendoset në zonat që ju përmendët, a ka efekt? Absolutisht jo, vajrat janë të pishëm, sot për atë dhe po luftojmë që vajrat të jenë 100% sa më të pasër, sa më organik, larg acideve të tjera, gjërë që i hiqen gjatë prodhimit të tyre. Vajrat, duke qenë që janë të pishëm, japin efektin e tyre, por dhe në lëkurë japin 100% rezultatin që ne kërkojmë. Ju njihni shumë mirë edhe kombinimin që vajrat duhet të kenë dhe i tillë është edhe vaj unik. Shërben për? Një vaj esencial përdore 2-3 herë në ditë, vetëm 2 pika meret me ujë ose përdore dhe në aerosol për fëmi, pëse ju thashë jam e dashuruar se përdore që në fëmi të vegjër, që një muajsh. Do të thotë, përvecën në aromatizusit e dhomës që mund të mbajnë, ka përmbajtje të disa vajrave, por baza e tia është dafina, është livando, eukalipti, helikrist, të cilin ne e vëmë në dhomë në aromatizues, por në të njëjtën kohë e vendosim dhe në aerosol në fëmijët mbi 6 muajsh, logjike me rekomandimin ton. Gjithashtu përdoret në lëjerje të një kllofi në të jastëkut ose tek rrobat e fëmijëve. Për ne të rriturit është në mënyrë të pishme, ne e pimë 100 ml ujë 2-3 herë në ditë dhe është që nga alergjia, azma, kolla, rufa, në Covid kemi përdorur jashtë mase duke kombinuar dhe me vajrat të tjerë. Vaji livandos njihet për aromën e tij të mirë. Në fakt, cilat janë vetitë e tjera kuruese që ai ka dhe kush duhet ta përdorë? Vaji livandos është për të gjithë personat, për te gjithë benefiteve që ka, është për persona që vuajnë nga pagjumësia ose nga ankthi. Mjafton një individ që ka probleme emocionale, ka probleme me ankthin, logjike që ne rekomandojmë ushqimet që nuk duhen, eliminojmë disa komponentë ushqimor dhe lektina ushqimore, dhe vajin livandos e kemi një ndim që e mbajmë në xhepin ton. Mjafton të lyejmë pjesën e duarve gjatë ditës, lyejmë pas vesh dhe një pikë në pjesën e gushës, për 3 orë një individ është i qetë
është pa panik ataku, është pa ankth, por në pjesën e natës, personat që kanë probleme me pagjumësin, mjaftojnë të pinë 3 pika me pak ujë ose me pak çaj kamomili dhe nata është goxha më e qetë. Kemi vajin e trumzës. Vaji i trumzës, sidomos për personat që vuajnë nga artriti, që vuajnë me kontraktime muskulare, është i pishëm që kemi një të ftohtë, një bronkit të vjetër, është i pishëm, por në të njëjtën kohë mund ta përdorim dhe në vendin ku kemi një kontraktim të caktuar, mjafton një pikë dhe bëjmë përhapje. Mirë është gjithmonë që vajrat ti mund t'i holloj me vajin e lirit ose mund t'i holloj me vajin e kokosit që japin efekt dhe duke qenë që janë dhe anti-inflamator goxha të mirë, japin dhe shkarkimin e dhimbjes akoma dhe më shpejt. Duke e përzirë me vajin e kokosit mund të vendosim dhe në kërthiz. Lulja anisonit, kaq e bukur me një aromë kaq të mirë, e gjem edhe këtë në një vaj. Vaji anisonit, të gjitha vajrat përveç se karbonit, që trupi i njeriut ka nevojë për karbon, kanë dhe omega 3 minimalisht, por shumica e vajrave kanë dhe omega 3, 6, biles edhe 9. Kështu që nga çdo vaj ne përfitojmë të mira pafund, por vaji anisonit është kundra kolës, është kundra migrenës, është antibakterial, është për kandidën, është goxha i mirë, në të njëjtën kohë për fryrjet gastrointestinale, për të gjithë personat që kanë lektina të tepërta ushqimore që nuk i tresin ose kanë një alergji ose një intolerancë për sa i përket bulmetit, vaji anisonit është një sistemues shumë i mirë i traktit tretës. Vaji barit të bletës është nga bima e barit të bletës, është vaji i melisës, i cili përfitohet dhe ky në pjesën e marinimit, është anti-inflamator, antibakterial, është gjithashtu nëse e marim me vajin e levandos, për të gjithë personat që vuajnë përsëri nga ankthi, nga pagjumësia, është një ndihmës kryesor për ta. Është për ngërçet, është për traktin tretës, ka benefite shumë të mira për trupin e njeriut, por gjithmonë ne këto japim vetëm, ju thash dhe pak më parë, në bazë analizash për çdo individ. Do të thotë që nuk i rekomandojmë vajrat merr një vaj dhe vazhdo pije, se në bazë të saj ne shohim dhe efektin dhe benefitin dhe rezultatin që ne përfitojmë nga çdo individ dhe çdo pacient. Vaji sherebelës ka një gjë të mirë që është mbahet gjithmonë me vete, për koll, për rrufë, për azëm, është një soj, siç folëm dhe për dafinën, por që më shumë njihet dafina, dhe sherebela ka të njëjtin, është antiinflamator i mrekullueshëm, antibakterial, gjithashtu për personat që kanë mungesë magnezi, që vuajnë përsëri nga muskujt, nga ngërçet, mjafton lyerje ose pirje. Në të njëjtën kohë, për të gjithë personat që kanë ftohje të vjetra, që kanë probleme me mushkrit, mjafton një pikë në kërthiz, një pikë në pjeksën e gjoksit dhe qetësohen për 2-3 orë. Do të ndalemi pak tek trajtimet estetike dhe nevojën që ato kanë për përdorimin e vajrave esencial, sepse besoj që zën vend. Kemi një përbërës vajor për trajtimin anticelulit, duke qenë se jemi dhe në sinën e pranverës dhe vajzat janë të interesuara për ditur më shumë. Vaj anticelulit ka 15 lloj vajrash, në të cilat hynë që nga vaj specit, që është një anticelulit shumë i mirë, që nga vaj kafes, është një kombinim perfekt dhe jep një rezultat goxha të mirë. E mira e vajrave tanë është që janë pa paraben, janë pa vazelin, janë pa shtesa. Do të thotë që edhe në qoftë se një fëmijë harin dhe prek një vaj dhe vën në gojë, nuk harin të ketë efekte anësore ose të trëmbemi për fëmijët tanë. Vaji anticelulit është gjithashtu i përdorshëm gjatë gjithë vitit, por sidomos në pjesën e verës të pranverës, akoma dhe më tepër. Serumi të vërtetës janë 35 lloj vajrash esenciale të marinuar dhe të presuar në të ftohtë. Kemi që nga vaji jasminit, kemi kokosin, jojobën, titrin, vitaminën E, aloe verën, të gjitha këto janë vajra përbërës të ndryshëm, që në fakt i gjejmë në produkte të ndryshme edhe kozmetike. Absolutisht, që të mos marrim disa produkte bashkë, ne marrim një të vetëm, ku në të cilin kemi 35 lloj vajrash. Kemi kolagjenin dhe vitaminën C përsëri në vaj, gjë që të cilën mjafton ta përdorim vetëm një herë në darkë, duke lyer fytyrën rreth syve, por edhe pjesën e gushës. Neve e përdorim gjërësisht dhe kemi këtë
rinin e përjetshme. Serumi i syve për pjesën poshtë dhe lart syve ka dhe ky ka 15 lloj vajrash, jep efektin lifting dhe në të njëjtën kohë bën dhe heqjen e rrugave të imta, i cili dihet që të gjitha vajrat që ne kemi thamë që janë vajra pa paraben, pa vazelin, pa asnjë lloj shtese, janë vajra të cilat dhe pjesën e konsumimit duhet ta kenë të shpejtë, se dhe prodhimi është do bëhet i pakët, por dhe konsumimi duhet ta kenë të shpejtë se janë vajra që nuk jetojnë më shumë se 6 muaj në pjesën e kozmetikës. Për flokët çfarë sugjeroni? Për flokët çfarë kombinimi vajror? Dhe vaj flokëve ka 15 lloj vajra, siç u thash pak më parë, që nga hithra, që nga nemeni, që nga vaj i sherebeles, vaj i rozmarinës, brenda kemi livandon, dafinën, është një kombinim shumë i bukur i vajrave dhe çupkatonë kemi shumë të kënaqura me vajin tonë në kaq vite që neve jemi prodhuese. Si bëhet aplikimi i tij? Bëhet 1-2 herë në javë, në qoftë se ne e bashkojmë këtë në një formë maske bashkë me meth ose me finogrek, bëhet e mbajmë 2-3 orë dhe pastaj i lajmë normalisht flokun. Por personat që kanë dëshirë ta mbajnë më gjatë, mund ta mbajnë edhe gjithë natën. Personalisht e mbaj gjithë natën dhe është efekti akoma dhe më jep të paktën për personat, për femrat që kanë flokë të verdhë, të dekoloruar dhe të dehidratuar, 2 herë në javë është goxha i rekomandueshëm për të përdorur. A është kthyer në një kulturë tani më tërheqja ndaj vajrave esencial? Po, mund të themi që po. Kemi lënë ndonjë gjë pa përmendur për sa i përket vajrave? Kemi lënë një dashuri më vete, i cili është vaj 85, bazën e ka në rëshirën e pishës, ka 50 aminoacide, rekomandohet për të gjithë personat që kanë ftohje, alergji, azëm, anemi, diabet, por në të njëjtën kohë është duke qenë që ne marrim kasasi të lartë të oksigjenit, duke qenë që është rëshirë pishë, dhe është deri në personat që janë kronik në pjesët astmatike. Është në të njëjtën kohë mund të përdoret dhe për fytyrën, pasi bën një tërheqje dhe lifting të fytyrës, fal 85 aminoacideve që vetë vaji ka. Adelaida, unë të falenderoj që na pritë sot në klinikën tënde për të dhënë këtë informacion kaq të vyer për të gjithë ata që janë duke na ndjekur, së pari për mënyrën se si duhet i përdorim vajrat esencial, se si nuk duhet të gabojmë në përdorimin e tyre, por edhe kush duhet i përdor ato, por mbi të gjitha për një mesazh shumë të rëndësishëm që dhe që të gjithë pacientët duhet fillimisht të dinë shqetësimin dhe problemin që ata kanë, të drejtohen tek mjeku alternativ me analizat përkatëse dhe më pas të marrin kurën e duhur. Dhe ne shumë faleminderit që erdhët në shtëpinë tonë sot dhe gjithashtu jeni të mirëpritur sa herë të dëshironi për informacione të mëtejshme. Faleminderit. Faleminderit juve.